Mirë, do të vijojmë që të flasim për sport. Kam një komunikim të drejtë për drejtë, zotin Eduard Ilnica, gazetar sporti. Zotin Ilnica, të përshëndes, kënaqësi që jemi së bashku. Përshëndetje, kënaqësi edhe për mua. Paraprakisht doja të kisha një koment shkurtër në lidhje me performancën e skuadrës kombëtare të Shqipërisë nisur nga ndeshja e fundit. Nuk e di, pritshmëritë janë të larta ende për skuadrën tonë? Po patjetër, do të thënë marrësh 5 ndeshje radhazi rezultate pozitive, marrësh 13 pikë, nuk janë pak për një kombëtare si Shqipëria. Kështu që në këtë sens unë them që kemi bërë më të mirën e mundshme, pasi asnjëherë nuk kishte ndodhur që të arrijën kaq shumë pikë në konsekut në mënyrë të vazhdueshme, pra duke mos pa ndërprerje, duke llogaritur 2 fitoret në muajin qershor, 2 në 4 pikët marrë në muajin shtator dhe tani fitoria e madhe me check-in. E them e madhe sepse ne nuk është se kemi marrë për herë parë rezultate të tilla 3-0, por kjo 3-0 që është më i bukur se sa i 3-0 për shembull me Armeninë në vitin 2015 që na kualifikoi për në Europianin e 2016-s. Kështu që në këtë këndvështrim them që kemi bërë një rrugtim mbres së lënës që do të kalojnë gjurmë, por shanset janë ne që të vazhdojmë të thellojmë të rekord. Se kemi 2 ndeshje me të thjeshta në letër, por edhe me këtë entuziazëm dhe me këtë lojë të mirë që po bëjmë, ne mund të arrijmë një rekord pikësh, pra ta të pse jo mos shkojmë edhe në 19 pikë. Po qartë, ke një koment për sa i përket lëvizjeve të fundit, ndryshon me sa duket lista, Silvinho thret Marvin Çunin, Dagun e Barën e lë në grumbullim. E, këto janë gjëra të prishme, në fakt Bare edhe prite, sepse që kur erdi në grumbullim kishte probleme fizike dhe e tha dhe konferencën për shtyp që nuk mund të ishte 100% Bare, por u mbajt për gjithë shka mund të ndodhte për check-in dhe mund të rezikoj pra me Bare nëse do kishte probleme me lojtarët e tjerë. Por në momentin që tashmë objektivi kryesor u përmbush, që ishte ai fitores me check-in, nuk ja vlet të rrezikohet me lojtar për probleme fizike, sepse i bën dëm dhe lojtarit, po i bën dëm edhe ekipit kombëtar. Kështu që në këtë sens është mendoj që janë lëvizje të duhura, qoftë edhe për Dakun, që është lënë i lirë, sepse nëse nuk ne kemi 2 ndeshje në nëntor, nëse rrezikon ti duke përdorur lojtar me gjendje fizike jo të plot, jo të mirë, rrezikon ti humbasur për 2 ndeshjet e ardhshme. Qoftë edhe për klubet e tyre, sepse edhe mjekët e klubeve ku luajnë janë të azhurnuar me formën e tyre dhe duhet të kontribuojnë edhe për klubet. Po, më lejo që të ftojnë bisedë gjithashtu edhe gazetarin Enrico Gabaj. Enrico, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, Ilir. Kënaqësi. E përshëndes dhe Eduardin se është një mik shumë i mirë dhe një koleg. Ke një koment për ndryshimet e fundit të Silvinhos? Se i përket ndryshimeve, besoj se ishin ndryshime të pritshme, si që tha dhe Eduardi, nuk është se ne, synimi unë i vetëm, mendoj në këto 2 ndeshje ishte vetëm fitoria me check-in, ne naturisht prisim i rezultat pozitiv, qovë dhe barazim, maq do të bënde shumë pun, por mendoj se edhe fitoria sigurisht 3 pikët nga kam nga dueshin, dhe mendoj se ta njemi shumë të sigur drejtë Europianin, daj kjo ndeshje me Bulgarin për mua, trajneri Silvinho, nëse do t'ishte e mundur, ti largon të gjithë ata lojtarët e cilët janë kyç për skuadrat në cilat bëjnë pjesë, sepse tani, si që dim, Aslani, një lojtarë që luan në një kampionatin italian, Bajrami, lojtarët e tjerë, Uzuni, Cigalesh, janë gjithë lojtarë, apo edhe Seferi, Asan, janë gjithë lojtarë cilët pa tjetër duhet të rikthehen tek skuadrat e tyre. Dhe naturisht, le të jepen mundësi Marvin Çunit, Muçollit, lojtarë të tjerë të cilët nuk u thirrën. Pse jo, edhe ndonjë nga Superliga Shqiptare. Për mua që të bëjë një lloj, mund të themi një lloj rotacioni, ashtu siç mundohej ta bënte Reja, por jo në atë fazë, jo që të luajë gjithë Superliga me kombëtarën, kjo nuk shkon. Enrico, jemi me të dyja këmbët tashmë në Euro 2024, ka më dyshime? Një këmbë kemi hedhur, tani vetëm këmbën tjetër me shumë qetësi e marrim për te i vijës, kështu që një barazim me Moldavinë, mendoj se, por them se duhet ta marrim seriozisht, dhe atë ndeshje duhet ta marrim seriozisht. Ne e kemi këtë lloj luksi, për faktin se tashmë kemi lëm pas 5 pikë check-in dhe 4 skuadrën e Polonisë është ngjitur në vendin e dytë, por
Kemi luksin që të luajmë me Meshkujt Faroe në ndeshjen e fundit nëse zgaboj, por Moldavia ka treguar një skuadër vërtet kërkuese, ka treguar një skuadër që ditë marr pik, ditë përmbys dhe ditë mposhtë edhe emra të mëdhenj. Moldavia ishte ajo që në një farë mënyrë na tregoi se Polonia është një skuadër që mposhtet. Po të shikojmë nga 2-0 për Poloninë e përmbyste Moldavia në 3-2. Ndaj them se është një skuadër që ne do të na hap punë, do të jetë një skuadër e fortë, normalisht mund ta konfirmoj edhe Eduardi këtë, që është nga ato ekipe që nuk mund të vlerësohet, nuk mund vesh i sigurt në ndaj Moldavis me shpresën që ti do të fitosh, po, edhe pse ne duam një pik. Në qartë. Ndërkohë, ndeshja me Bullgarin, Eduard, nuk e di, do të vërtetoj edhe njëherë formën e mirë të skuadrës, na u desh kjo, po, ndeshje misore, është një lloj garancie dhe temi për vjushmërinë. Pse jo, kjo frymë e mirë që është krijuar tashmë të ketë vazhdimësi. Edhe Bullgaria sonde ka një ndeshje eliminatore, kështu që nuk është vetëm pije freskë. Ne mund ta shfrytëzojmë këtë, sepse çdo fitore, kujtojmë edhe një gjë tjetër që ngrëmula moralin e skuadrës. Natyrisht. Jo vetëm për moralin e skuadrës, por edhe renditjen e FIFA-s. Pra, është shumë e rëndësishme sepse ti rritesh gradualisht në renditjen e FIFA-s dhe duke zënë vendin e parë në grup, sepse i kemi shanset për vendin e parë tashmë dhe ky do të jetë objektivi i radhës për kontarën. Jo thjesht kualifikimi, sepse ashtu siç e tha edhe kolegu Davaj, do të them, kualifikimi jemi me dy këmbë, por nuk do të fiksim edhe me dy duar, themon që jemi, nuk e bën ndryshim të test, por ne duhet vazhdojmë të marrim rezultate pozitive, pra fitojmë, të luajmë për publikun, ta sjellim stadium edhe kur kam miqësore. Se vetëm kështu, duke sjellë të frymë, ne vazhdojmë të japim vazhdimshmëri, vjimsi, lojës së mirë, por edhe atmosferës dhe kur të shkojmë në European, pra të kërkojmë që jemi një ekip që dim të ecim përpara dhe dim të krijojmë stabilitet. Se kjo, sepse ne pa në 2016, mbaroi cikli në Europianit, pastaj pësuam një rëndë të dukshme. Dhe kjo nuk du të ndodhë më. Pra, ne kemi një precedent, si të thuash, dhe ne du të vazhdojmë me këtë në mënyrë që kemi një kombëtare stabil dhe pse jo pastaj të pretendojmë për të hyrë edhe në botror. Po, nga mënyra se si e përshkruani në fakt, duket sikur kombëtare shqiptare ka hyrë në një epokë të re me publikun që është bërë njësh me kombëtaren që ndjek gjatë gjithë kohës, qoftë edhe me ndeshje miqësore. Po unë doja të pyesja, bileta ka bosh, ndjeset, bileta ka pafund, me Bullgarin ka bileta të lira, ndërsa po të shikojë dy ndeshjet kualifikuese kishte aq shumë interes. Tani jam i sigurt që edhe VIP-at nuk do paraqiten, se nuk u intereson një story ta bësh një miqësore, nuk shitet një lloj si një story në ndeshje që luan me Polonin dhe Çekin që i thua atyre shiko. Do të shikojmë këtu, mbetet për të parë. Jo, sepse ka një lloj vlera e story, të thon shiko, ti nuk u akreditove. Po, ndjes Eduard ta përmbyll. Ti nuk akreditove dot, sepse je gazetar, thotë, unë jam VIP TikTok-u, e hodha storyn dhe ja ku jam më i fortë se ty. Kështu që fakti janë edhe motor për të promovuar kombëtaren në këtë pikë. Po pse ne tjerët që po punojmë dita çdo ditë me kombëtaren, nuk e promovojmë? Të gjithë bashkë. Apo vetëm VIP-at çam shpikur lloj VIP-ash tani, VIP-a TikTok-u, Instagrami nga të gjithë qytetet, nga nuk e di. Ne doja që të flisnim pak. Po. Po Eduard, unë jam më parë isha në studio me Thimin dhe përmendëm pikërisht të pjesën e tifozërisë në stadium, pra çështjen e biletave. Dhe e përmendëm edhe thashë që do të shohim këta tifoz që janë të hetur për një bilet në ndeshjen me Çekin, a do të jenë në ndeshjen me Bullgarinë. Dhe ky është momenti për të treguar që nuk shkohet për kualifikimin. Ti shkon për kombëtarën dhe ti shkon për ngjyra kuqezi. Nuk mund të shkosh ti thjesht sepse është një ndeshje historike. Më kupton, edhe të shkosh për të treguar për kur një stëpje që unë isha në stadion. Jo, ti du të shkosh për të mbështetur për herë kombëtare, nëse e djenë për të pozri. Jo për një ndeshje kyqe, ta zëmë si kjo me Çekin, me Polonin, apo ndoshta edhe ajo që mund tjetë vendimtare ose për të testuar në ndeshjet me Meshkujt Faroe. Po nuk vinë dot ata se janë influencer, Eduard, nuk vinë dot, do na influencojnë me ato larmin që ofrojnë, me ato bukurit që ofrojnë, nuk kanë qabë, janë të zëndat 17, do vemi ne që e kemi për detyrë dhe që e ndjejmë se duhet jemi, kjo është ideja. Mirë, mos të paragjykojmë, mos e mbetet ende për të parë. Si do gjithë tjetë, besoj se bijem dy gjithë dakord që është një formë mirë promovimi. Po tani, disa kanë që kanë dalë biletat në shqitja, unë futa dhe për shikoja dhe prap kishtë biletat plot.
Pse si blejnë këta VIP-at e mëdhenj? Këta që fitojnë 200-300 mijë euro në rrjetet sociale. Pse shkojnë ta blejnë një bilet? Po presi se cili të bëjnë. Duhet në çdo moment absolutisht. Po duhet, ndoshta shikojnë orën 18:00, do janë duke parë telenovela ndoshta. Eduard, nëse mundesh doja që edhe të komentonin pak të ardhmen e kësaj gare të rëndësishme për atë Euro 2024. Kemi Moldavin, kemi edhe ishujt të Faroe. Çfarë ekipesh janë në gjykimin tënd? Atëherë, ne me këtë eliminatore treguam që dim ti poshtim të dyja. Dhe me rezultate bindë se le të themi, edhe Moldavina dominuam dhe ishujt Faroe atje. Dhe përderi sa ku për edhe hapa shumë më dhej duke më mundur Polonia dhe Çekin, kam përshtypjen që kjo e sërit e vazhdoj dhe në dy ndeshjet e fundit. Dhe që, e thash dhe pak më përpara, ky do të jetë objektivi hyjnëri, pra jo vetëm kualifikimi, sepse tashmë kualifikimi është i mbaruar, por do jetë kapja e grupit në vetë parë me pik maksimale, pra si asnjëherë tjetër, në të arrijmë se jonë në kuotën e 19 pikëve nga 24 të mundshme. Dhe do të ishim një kombëtar që do të fusim pikën të gjithë pastaj në Euro 2024, duke përfituar edhe në vendi i parë, do të gjithë edhe një vazo më lart në hetën e shortit, ne na vlen shumë pastaj për një grup. Absolutisht. Të tentojmë se jo kalojmë kupin. Po. Duke kaluar objektivin tonë të 2016-s që nuk arritëm. Enrico, si është forma e këtyre dy skuadrave? Janë kërcënim për kontarën shqiptare? Ishujt Faroe besoj nuk ka ndonjë lloj seriozitet si skuadër, nuk surprizë. Jo. Surprizë është nëse ne fitojmë minimalisht. Rezultati i dur, katra apo me atë çka kemi treguar një me Çekin që un kam në fakt pikpyetje për dy ato momentet, një për atë kartonin e kuq Çekis dhe dy për atë golin që na u anulua, goli i Mujës ishte komplet flagrante, por gjithsesi këto di më mirë UEFA, por mendoj se vetëm Moldavia është një skuadër që në shtëpi është pak një skuadër që normalisht nuk duhet nënvlerësuar, një skuadër që duhet luash fort dhe pjesa tjetër, ndeshja tjetër e mbetur është thjesht një ndeshje në cilën për mua një do ta cilësoja më tepër si një ndeshje miqësore. Edhe aty për mua trajneri le të jap mundësi gjithë lojtarëve që i ka thirrur, por nuk u ka dhënë minutazh në fushën e lojës. Qartë. Unë doja që të flisnim pak edhe në lidhje me skandalin e përfshir ditëve të fundit futbollistët italian. Nuk e di, keni ndonjë koment në lidhje me këtë? Bëhet fjalë për tre futbollistë të cilët rrezikojnë seriozisht, disa prej tyre me pezullim, të mos marrin pjesë në përndeshje të rëndësishme, por gjithashtu hetimi mund të shkojë edhe për te iksajt. Ka qenë pikrisht Fabrizio Corona, i cili ka plasur këtë skandal në Itali. Eduard, një koment? Dhe jo, në Itali, ashtu si që përgjësi dhe me thënë në Balkan, ose përgjësuar dhe me Itali, ta ne jemi vene që anonshëm pak të kushëm të përdojlajmi. Nuk presim do të hetime të përfundojt dhe ka pasur raste që e kemi te kaluar, ndoshta edhe media, i shkojmë në fund se sa mund të dënohet apo sa mund të pezullohet i futbollist. E të presim, sepse e thënë nga provoria italiane, janë dënë hetim, pra, duke qenë në hetim, e nuk e dim nëse e kanë kryer të vepër penale, apo nuk e kanë kryer. Por do të ishte rënd, natyrisht në Itali nuk është hera e parë që ndodhin gjëra të tilla. Ne kujtojmë Calciopolin në mesin e viteve 2000 ose për punje bastesh të paligjshme është vitet për turpime ndeshjes në vitet 80 është dënuar dhe Paolo Rossi, i famshëm që tash më ka ndruar rjet, famshëm i kontarës të Italisë. Kjo që Italia nuk e ka se e ka për herë parë, por për të qenë pak më korrekt, duhet të presim sepse bëhet fjalë edhe për lojtarë të kombëtarës italiane dhe ata që nesër pas nesër do të presin Italinë në botëror apo në Europianin. Po, janë lojtarë të rinj, po premtues apo jo talente. Ndërkohë, doja të pyesja, ka pasur një deklaratë, ka pasur një prononcim nga ana e ekipeve, këtu i referohem Interit edhe Juventusit në lidhje me këto ngjarje? Jo, do me thëmë, po të shikojmë këto... Jo, sepse, janë të duham klubet të reguat të pjesë me të rastë. Jo, po të shikoj, ka pasur vetëm një reagim, ndjesë se Eduard se ndëpreva, vetëm të presidenti i Leçes, nëse zgaboj që i cilësoj këto
mashtrime i cilësoj shpifje që normalisht janë nga ato reagime që janë reagimet më të zakonshme që ndodhin në një situatë kur ndodh diçka e tillë. Po shikosh tani aty në një nga listat që ishte publikuar në mediat italiane janë 20 lojtarë, Bonucci, Romagnoli, Tonali, Zaniolo, Gian, janë pafund, domethënë lojtar Fratezi që tani është pjesë e Interit, lojtar të Lazios, domethënë janë lojtar dhe janë pesë prej ekipeve, janë ekipe të njohura dhe më saktë ekipe kryesore në Itali dhe e bukur është janë në elitën e futbollit italian. Është e pamundur domethënë që të shikosh në këtë lloj niveli dhe të diskutosh vendosje bastesh. Ktu ka një gjë që ti nuk e ke të sigurt nëse ka një bashkëveprim të skuadrës. Që unë nuk mendoj se Interi, Juventus, Milani, kushdo të lejojnë lojtarët të luajnë. Jo, ata, unë nuk mendoj se tani ti je finalist Champions, i marrë shembullin e Interit. Jo, flasë, timi do të shkojë deri në këtë pikë, absolutisht. Timi duhet të shkojë, por jam i sigurt që edhe sikur të kishte diçka ti, nuk besoj se do të ishin aq të zot dhe aq të fuqishëm sa për shembull 7 ekipe janë aty të Serie A, 7 ti përjashtosh. Nuk mendoj se e bën dot. Nuk e përjashton dot Lazio, Romën, Milanin, Juventusin, Interin, nuk janë ekipe që ti nuk i përjashton dot. Edhe mendoj unë që nuk mund t'i përjashtosh, por kam një ide që ky është një rrjet futbollistësh. Mendoj në mënyrë individuale, personale se cili kanë marrë pjesë në vendosje bastesh. Edhe pse po shikoje ditën e djeshme, Fagioli, Tonali, po ashtu dhe Zaniolo që ishin emrat e parë, po tre emra. Boni se kemi luajtur poker, kemi luajtur blackjack, pra nuk kemi vendosur baste sportive. Po kjo ka një gjë interesante se Premier Liga Angleze është ajo që është më kryesorja sa i përket bazdonjeve. 8 apo 9 skuadra në kampionatin anglez kanë sponsor këtu firma të ndryshe, Duffbet, 1xbet, gjitha, pra futbolli është i lidhur shumë ngushtë me bastet sportive. Janë sponsorët kryesor, edhe pse ka një ligj të ri që në vitet në vijim nuk do të qëndrojnë më si sponsor kryesor, pra nuk mund vendoset në pamjen më ballore, por mund të jetë një sponsor i vendosur në krah apo diçka më ndryshe sa i përket kompanive të basteve në të gjitha fanellat e skuadrave. Qartë. Doja të pyesja Eduard, nuk e di, ka fakte të mjaftueshme le të themi për ti gjetur fajtor këta lojtar? Me aq sa ke lexuar, me aq sa ke kuptuar në këtë situatë. Është një situatë në fakt një ngjarje që është përsëritur, ka ndodhur edhe vite më parë. Po, dëgjoj, është në momentin që themi që janë duke hetuar, ne nuk mund të themi për momentin që kjo është fakt i kryer. Kështu që duhet ta lëmë, duhet ta lëmë kohës të shohim vërtet nëse ka përfshirje, sepse mund të rrihen dhe jo vetëm aktorë, pastaj futbollistët, por edhe nëse është e organizuar, pra kemi të bëjmë me një çështje shumë të madhe pastaj kombëtare të Italis dhe mund të çojë një kalçopoli të dytë dhe një fortunë që do të rëndiste jo vetëm në futbollin italian, por edhe atë evropian dhe më qenë. Që duhet parë nëse kjo është akoma në fazën e ndërtimeve apo është fakt. Pra, duhet presim dhe ca dhe sa kohë të marrë vesh përfundimisht se si do të jetë. Ka vërtet. Enrico, këta... Po, Enrico, këta tre futbolistë, si do të janë përfolur më së shumti, po, Fagioli, Tonali dhe Zaniolo. Që ishin nisja e gjithë hetimeve. Po, absolutisht. Janë përfolur edhe morë para për baset tila? Kjo ka pasur, do me thënë, fotografi që ju përmendët është ai që ka bërë gjithë këtë nisën dhe nuk e di sa para mund të jenë ofruar që të mos dalë ky skandal. Në mendimin tim, sepse normalisht në një skandal i këtyre për masave do të ishte më mirë për gjithë ata aktorë kryesorë që të mos përhapej, por ja që në Itali duket se ka nga ata personazhe të cilët mendoj se nuk ndikojnë as pak. Sipas asaj që kemi lexuar në mediat italiane, një prej lojtarëve të cilë në këtë treshe, Fagioli, ishte ai që në telefonin e tij ka pasur kontakte, ka pasur biseda, më kujton pak të rrjetin shqiptar kur u mbyllën skedinat, kur u mbyllën loto dhe ti duhet i dërgoj atij mikut të lutem më luaj këto 4 ndeshje, këto 5 ndeshje dhe duket se kaq lehtë kanë vepruar futbollistët. Unë mendoj se Ilir nuk është duke qenë një personazh i njohur, por për më tepër duke qenë një i brendshëm i botës futbollit. Nuk mendoj se është aq e lehtë që të shkëmbesh celular mesazhe në telefon dhe ti thuash të më luaj një skedin apo më vendos këtë apo atë, sepse do të thënë je gjithkohon i rrezikuar, je i predispozuar që ti më njëherë të dalësh të kapesh në një farë mënyrë dhe sigurisht të marrësh dënim. Nuk e di, këta janë emra të rinj, po të shikosh Tonali dhe
dhe lojtari tjetër Zaniolo janë pak më me eksperiencë, por Fagioli nuk është as nuk e di sa kohë ka si futbollist profesionist dhe të përfshihet ka shpejt në këtë gjë. Por krahas tyre dhe emra si Bonucci e të tjerë që janë mjaft të njohur për futbollin evropian. Po, kur bëhet fjalë për një për lojtarët që luajnë në Serie A apo jo? Të gjithë lojtarët Serie A, 20 emra, të cilët deri tani me gjithë ata 4 që u zbardhën 3, më pas emri 4, prot 20, edhe presidenti janë gjithë Serie A, por mbahet pak kjo gjëja që vetëm nga hetimet nga telefoni pas kanë gjetur komunikimet. Unë them se mund të jenë dhe mesazhe siç thonë vetë futbollistët kanë thirrur, kanë ftuar një tjetrin për të luajtur poker apo një lojë tjetër, por jo baze sportive, se baze të luash baze sportive është komplet e kundërt, është ndryshe si të luash poker në aspektin, flas e personazhit, ai është lidhur me botën e sportit dhe nuk i lejohet natyrisht as poker, por në botën e sportit ai mund ndikohet, për shembull mund të marrë një rast, një lojtari të informon dhe të thotë që shiko, në këtë minutë unë do të marr karton të verë. Ti vetë luaj shumë të madhe parash dhe ai e merr. Dhe ndaj është pak e dyshimt kjo gjë. Qartë. Eduard, u fol që në kryet herës në fakt për përfshirjen edhe të presidentit një skuadre, emra ka plot, po është konfirmuar tashmë se cili është ai? Jo, ende nuk ka dalur, nuk është bërë pik. Unë do të thoja në rangun e bisedës që foli edhe Enrico, është dhe mos harrojmë që 2 vite më përpara Zlatan Ibrahimovic u hetua pikërisht për lidhje me bazat e paligjshme apo bazat online si sponsor. Dhe ajo çështje u pushuar shumë shpejt. Prandaj ne nuk duhet të nxitohemi qoftë edhe për të dhënë përfundime apo të dhënë verdikte për lojtarët e çan. Unë nuk gjykoj asnjëri sepse nuk marr përsipër të bëj gjykatësin e futbollit italian, por më tepër një vend jashtë, më thënë, të futbolistëve ka shumë vlerë. Por unë duhet të them këtë që koha ka treguar që nga njerë nuk duhet nëzituar për të marë, për të afektuar futbolistë që me njerë, më thënë, i sem në përjetë sociale dhe më të kjo Juventusi është ekip që merët me baste, apo në kartë individual. Përfshirjen e ekipeve e përjashton, apo jo, Eduard? Unë nuk përjashtoj asë një gjëpë. Ja lërë timit edhe njërë, po, qartë. Mirë, nëse... Ma ka frikën italianë, Eduard, i se italianët do me thëmë për këtë gjë janë mjeshtra. Duke që është rezervuar, edhe korekt në faktikisht. Të gjithë e themi, duhet i lëmë vënd e timeve dhe në basit kemi një konkluzion, atëre mund të flasim. Po të pisë presidentve edhe mund të dyqorë, se që është shumë në mesin e viteve 2000, pra Italia nuk ka që përheri përfshirë me kështu skandales të pasteve sportive. Por, për që korekt du të presin pak të fundimin e hetimeve, për të përsuar të kepër. Nëse gjëndën fajtorë, qëfar rezikojnë këta lojtarë? A, të e nëse kam përfituar, pastaj edhe shumë e këtë rezikojnë dhe burgun, jo vetëm në përreshtimin nga... Nuk do të me aftohme vetëm me pezullima, apo jo? Aty do të këtë shumë masa. Do të parë sa i madhë është faj. Ka përfituar mënyra të paliqme atë, ato i rizikojnë dhe burgun. Po mirë, bëhet fjallë për shumë, a jashtë zakonisht shumë të mëdha? Po, nëse ata ka thonë vetëm informacione, është tjetër që më bëstë po atë kishë nga futbolit. Por nëse ata ka luaj të urbet... Po pra, është gjë tjetër. Përfituar shumë atë të majme, që ja lëmë të verifikohen, atë ja të rëzikojnë të përgosën. Jo, pyës për shumë a se kemi përësysh jemi në Serie A, apo jo? Ka përshkrimën se edhe vlerat monetare janë shumë herë më të mba. Po edhe pagesa që kanë futbolistët, aty tu diskutojt miliona euro. Ti nuk mjaftohen pastaj, nuk është qështë e shumë se ke luajtur ta zëmë 500 euro po 500 euro. Po problemi është i gjesi që ke bërë, që ti të lejohet të vendosësht baste, si sportis në fushë. Nuk është shumë ajo që vendosë pasaj burgun ose pjesë tjetër të përjashtimit. Po pra, krijohet precedent. Plotem jo, vetëm një pyetje kisha për Eduardin. Tani, Eduard, unë mendoj se nëse do të flasim për loto baste sportive, ti ndajmë pak, nuk u lejohet, por ata duke përmendur që kanë luajtur poker, unë kam një ide dhe nuk e di sa e beson. Me gjithse, nga jështë ka kanë deklaruar, se mund t'jenë mbledhur në infarë mënyrë një trujez, me ndoj dhe aty që mund t'jenë luajtur poker, sepse tani po të flasim, pokerin e luajnë kudo, e luajnë në ambjente që nuk ka një loj sofistikimi, apo t'ke një loj teknologjia, apo jo. Dhe nuk e ditë që farë ndodhë, nëse është kjo e tyta? Poker luajnë dhe Neymar, i luajnë
madje në pranim të kamerë dhe kam pranuar të betë, që unë betë basta, po ishë futbolisti fenomeni brazilian, që i kemi parë, është pjesë të popullinëve. Papa, ato shkojnë dhe luajnë aty ku është kuqërisht e luajnë. Ti nëse luajnë poker në... Në dhomat e zhveshjes të skuadrave. Atere, lë vend në vend për interpretime që ti mund vësh dhe bastë të tjera dhe normalisht që ti luan bastë të palishme. Pra, nëse ti luan poker në kazino që është e regjistruar dhe është e palishme, shumë okej, por ti nëse kryon në luan bastë të palishme, përste nuk kryon precedent edhe nuk arë nëse luan poker, apo luan... Mirë, flitet për mesazhet këmbyer, a, në përmjet telefonit. Ata do kanë pasur grupe, por për një ngjarje. Nuk e di a kanë përdorur Skype-in apo ndonjë program tjetër, po kanë përdorur WhatsApp-in pas kanë qenë të mërzitshme. I kanë zbardhur. Eduard, meqense do që të qëndrosh korrekt, natyrshëm, për sa i përket hetimit edhe procesit. Nuk e di, ke informacion, ke djeni, janë thirrur nga ana autoriteteve edhe personalitete të tjera përtej futbollistëve edhe presidentit të një skuadre? Janë marë sa, përveç futbolistëve në fjallë që përmendi dhe Enrico, që janë marë nga direkt në përmullimi në kontarë, janë marë dhe familjarë të afër, por e për të cilëve në për publik, kjo edhe për shkak kërkimeve, edhe ose lidhjet të tjera, që kanë quar në indicjen e vendosis e baseve të përmishme. Pra, emrat nuk kohën të diku, po që janë kërësish familjarë, ose të afër të futbolistëve. Nuk bëhet fjalë për drejtues klubësh, apo president, apo që kanë lidhje me klubët, por thjesht për familjarë dhe të tapë. Qartë, Enrico, diçka për të thuar? Jo, ideja do me thënë në momenti kur thuaj që kishin bërditur e tuesit në Coverciano, aty ku stërvitej kombëtari italian e luan sot me Maltën, me Shrafiala. Në fakt, lojtarë thoshtë e largohen të përlotur nga e qendra stëvitore, meren pyetje nga e tuesit. Po e vërtet, kërë e lajmi kjo ishte? Do me thënë, po pra... Për lotën për balë hetuese. Po, gjithmonë, çdo fajtor kur, do me thënë, ka një shpirë dhe eufori, ka një forcë në filim, dhe pastaj i zbutet dhe... E kupton fajnë dhe der lotë, por ne urojmë që të mos jetë ajo që tashmë djetë, unë nuk e di, futbol italian e analizoj shumë sak dhe Eduardi që në që i hershëm është më shmarë me Basta, edhepse unë kisha një ide që Basta janë shpiku në Angli, po Italia ka parakaluar dhe ka ecur shumë për para me këtë... Këtë do të përmëndi më shumë një nga skandalit më të mba? Një rast i tilë, për shembu, ka Anglia që ka ndodhur vërtet dhe është lojtar akoma në hetim. Nëse mbetemi tek Italia, se Andinë e ti... Në Italia, në vetëm vitet e ershme, kur u dënuan, nëse zgaboj ekipet kërësore në madje, edhe pa kom parë, por në fakt kjo ishte me aj skandali plus Valencave, që nuk ka lidhje me baset, aj ka me mashtrimet financiare. Do me thënë, e një taj gjë fix, që me që kemi ledzuar, jam vetëm ato që ndodhi në Angli, lojtar që ka luajtur vetën e tyre në përskedina, tek mish, tek të afërmit, ndaj në një farë mënyre dhe tuesit në këtë rast kanë marë në pyetje familjar të lojtarve, sepse normalisht futbolistët, kur ndërtojnë të tila skema, kanë një të besuar dhe i besuari që ka një tjetër të besuar dhe nuk është e përhapen, shiko, forward gjithë në minutën e 5 më marrë karton, pra, ka një loj rjeti që nuk duhet dalë fare se nga ka ardhur informacion dhe që shka të duket e rastishme, por pas përfundimit, unë në fakt duhet parë dhe fix baset që janë luajtur, sepse kështu kam vepruar autoritetet në Angli, kam parë se cili bastë është luajtur, jo, nuk është luajtur nëse, për shembul, do të mungojnë këtë ndeshje, nëse do të marrë karton këtu, do të zvëndsojt këtu, do të ketë penalti këtu, pra nuk ishte kjo, sepse në Angli kështu është vërtetuar. Qërë zbardhur të mesajet, konkretisht? Pikërisht, edhepse e thash, informacionet janë shumë të pakta, por janë zbardhur emra dhe këto në një mënyrë shumë të cunguar, të rezervuar, por ajo është qëka janë prapër mesajt, komunikimet e tyre për luajtje bastë, është kaqë. Dhe duke qenë se janë këta futbolist, ose kemi të bëjmë një rjetë që janë gjithë ta, që është pak me besueshme, dhe unë themë se nëse do tjetë ashtu, besoj do t'i liroj në një farë mënyre nga akuzat për faktin se mund t'a cilëse vetëm si kur t'ken luajtur poker. Por në rast se cili prej tyre me skemën e ti, kjo është pastaj me madhe, sepse mund t'ken luajtur bastë personale, që do t'nëshkohet, do t'bëj këtë, do t'bëj atë dhe ta afërmit e ti dhe njerëzit e besuar pastaj kan luajtur bastë. Në qovë se cili rast është i veçuar, por duke parë që ne kishim tre emrat me njerëshëm, me ndoj se deri diku duhet besuar pak dhe fjalë të futbolistëve. Eduard, mba mundu një skandal të madhë me vënjen e basteve në Itali?
Po pa tjetër, thash dhe më herët, është Paolo Rossi, i cili u shpall kampion në vitin 1902, dhe ku luante me Juventusin, ai nuk u akuzua atëherë për paset, por turkimin e ndeshjes, po pa tjetër, ka shumë është e njëta gjë dhe u prezantua dhe pse ishte kolesionisi më i mirë i botrorit të thëmë. Mirë, pra aq kosa nuk është marrë një dënim, le themi, me burg, nuk mund të quajmë skandal të madh, apo? Po duhet pritur se akoma skandal të madh. Më kupton, ishte sepse po e fjalë për një nga ikonat e futbollit italian. Qartë. Më thonë ai kemi të dy herë së takim. Pastaj në vitet 90 janë shumë emra që janë përmendur në skandalet të pasteve, në lojtar të Fiorentinës, të Sampdorias, edhe që tani nuk po mbin në dorëmend, po ka pasur herë të përfshirë në futbollist në bazë sportive në Itali. Po. Enrico, faleminderit që ishe kënaqësi, faleminderit ju. Ju në Albania, Eduard, faleminderit shumë, ishte kënaqësi, të uroj fundjavë sa më të mbar. Faleminderit juve.